Një person i arrestuar si autor i një grabitje me dhunë është arratisur këtë të shtunë nga dhomat e shoqërimit të komisariatit të policisë PUK. Ngjëra ka ndodhur rreth orës 11:00 gjatë kohës që po përgatitej dokumentacioni për transferimin në dhomat e paraburgimit të komisariatit të policisë Shkodër. I arratisuri është Ermion Nikja, 20 vjeç, i dënuar dhe më parë për vjedhje. Mësohej se 20 vjeçari ka mundur të shpëtojë vëmendjes së bluve, teksa ata ishin drejtuar automjetit të policisë, që do e transportonte drejt dhomave të paraburgimit të komisariatit të policisë Shkodër. Në momentin që dy efektivët e policisë kanë qenë duke i vendosur prangat, 20 vjeçari është konfrontuar fizikisht me ta dhe më pas ka arritur të dalë nga ambientet e komisariatit me shpejtësi. Një patrull është përpjekur ta ndjekë, por 20 vjeçari nga Tirana me banim në Don Bosco ka arritur të humbë gjurmët. Ermion Nikja është arrestuar në datën 6 shtator 2017 nga forcat e komisariatit të policisë nr. 3 Tiranë, për llogaritë të komisariatit të policisë PUK. 20 vjeçari banues në Don Bosco dyshohet se është autori grabitjes me dhunë të një shtetasi në Gomësiqe. Ngjarja e ndodhur më 24 gusht 2017. Në ndjekje të tij janë angazhuar forca të ndërhyrjes së shpejtë si dhe forca të shumta nga drejtoria vendore e policisë Shkodër. Gjithashtu janë ngritur pika të shumta kontrolli dhe është njoftuar drejtoria vendore e policisë Kukës e Lezhë, si dhe drejtoria vendore për kufirin e migracionit Shkodër dhe Kukës. Menjëherë pas ngjarjes, drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Haki Çako ka urdhëruar drejtorinë e standardave profesionale të policisë së shtetit për të nisur hetimin disiplinor dhe për të marrë masa drastike ndaj gjithë personave përgjegjës në komisariatin e policisë PUK. Gjithashtu dhe shërbimi kontrolli të brendshëm në Ministrinë e Punëve të Brendshme ka nisur një grup kontrolli për të filluar hetimin penal ndaj personave përgjegjës.